E njëjta situatë edhe së kur Macedonime, qëtë se viteve të fundit, edhe këtu është shtu numri i gjenisë fërdore, të cilët vetëm për shtruhën edhe provimit edhe për pajisët me patent shofer. Por, me gjithë da, ku do të nista prej shtetet bashkuarët Amerikës, me qëtë se apri atje do të fillojnë tash për sigurin rrugurë dhe me pasë e sojnë të qëndrushme zëlia femdore gjatë drejtimit të automjeteve. Dhe shtetet e bashkuarët Amerikës i posedojnë 27 pilot gjenis femdore me patent shofer, e sa 25 pilot gjenia bashkullore. Këtë të regon të në bostu në statistikave se gjenia femdore shumë ma kujdeshme edhe gjatë drejtimit të automjeteve. Rasel shumë i tash edhe tek aksidentit dhe pjekësmorja e dy gjenive në aksidentet komunikacionit, të këndim Kosovë, gjenia februare, është për një numër shumë fogën të si pjesëmarë se në aksident, edhe si shaktarë aksidentit, deri sa edhe të aksidentet që në të dame të vogla materiale, aty janë prezente një numër maj malë i gjenisë februare, deri sa të aksidentet të dame të vloja edhe të fatalitetit, aty kemi për thamë të rola janë, deri sa të fatalitetit si me përvojë time 33 vjeçare si ekspert i aksidenteve, ende nuk e kam pasur asnjë rast të dorë. Nuk e patur.